Në Roma, zonja dhe zotëri, po ju flas drejt për drejt nga studio Infomagazinës tonë Klan Kosova. Unë jam Kushtrim Sadiku, do t'jem bashkë me ju gjatë minutave në vazhdim. Këto ishin zhvillimet kryesore që shënuan ditën. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka marrë vendim sot për ulje të pagës për gjithë kabinetin qeveritare, po ashtu ka shkarkuar disa koordinator qeveritar. Për këtë ka reaguar ish kryeministri Ramush Haradinaj, duke i quajtur vendime populiste. Sot debatojmë mbi këtë temë në studio. Konferenca e sigurisë në Munich do të përballë drejtuesit shtetëror të Kosovës dhe Serbisë. Nga Kosova do të jenë presidenti Hashim Thaçi e kryeministri Albin Kurti, ndërsa nga ana tjetër presidenti Aleksandar Vučić e kryeministri Ana Brnabić. Inspektorati i Arsimit i ka ndërprerë veprimtarinë Qerdhes Cambridge Kids pas rastit të rrahjes së një fëmie nga një edukatore, derisa ky institucion të pajiset me licencë, ndërkaq policia e Kosovës ka arrestuar edukatorën që dyshohet ketë rrahur fëmijët. Në studion e Infomagazinës pas pak do t'jemi bashkë me debatin mbi vendimin e fundit të qeverisë, do t'jemi bashkë me zotin Milejm Zeka dhe zotin Bekim Kabashi. Përderisa para kësaj, para se të nisim debatin, do të ndjekim edhe kronikën që flet për vendimin e fundit kryeministrit Albin Kurti, i cili mori sot shumë vendime në mbledhjen e dytë të ekzekutivit kosovar, anuloi rritjen e pagave të ekzekutivit, pra që ishte vendosur nga paraardhësi Ramush Haradinaj, ndërsa i ndaloi pagat edhe për ish-ministrat dhe po ashtu mbi këtë vendim rëndon edhe një kategori tjetër, cilat janë ato në detaj. Le ta ndjekim bashkë fillimisht kronikën. Vendimet e paraardhësit e ka në plan të shfuqizoj një nga një. Albin Kurti si shef qeverie fillimisht vendosi ta kthej në pikën 01 të 2017-s, që lidhet direkt me pagën e tij të zyrtarëve në kabinetin qeveritar. Pagat për pozitat e përcaktuara me vendimin e shfuqizuar kthehen në lartësinë e përcaktuar me rregullimin juridik të mëparshëm. Duhet sekur se ky vendim nuk ka efekt në uljen e pagave aktuale në sistemin e drejtësisë dhe në gjykatën kushtetuese. Në mbledhjen e të mërkurës, kabineti i Kurtit u deklarua dhe proheqjes së pagave që përfitojnë kabinetet e ish-qeverive pas mandatit. Albin Kurti pa punë i la dhe koordinatorët nacional të punësuar në kohën e ish-kryeministrit. Të shfuqizohen edhe disa vendime që kanë të bëjnë me emërime të disa koordinatorëve, derisa disa i la pa punë të tjerëve që i ka në kabinet u ashtoi detyrat. Angazhim më të shtuar në këtë periudhë kërkohet edhe prej Glauko Njufsës, që është në krye të dikasterit të punëve të jashtme. Por një dilemë që ky e ka në lidhje me aplikimin e Kosovës për antarësim në Interpol e qartësoi në këtë mbledhje të dytën me radhë të qeverisë së re. Kosova do ta kishte të njëjtin rezultat po ta aplikonte edhe këtë vit. Kështu që nëse doni ta evitojmë këtë situatë, atëherë propozohet që të jetë në një takim të vitit të ardhshëm, i cili është shumë më i përshtatshëm për ne edhe në kuptimin e vendit ku mbahet takimi i ardhshëm, në vitin e ardhshëm, që është në Turqi. Interpoli mund të pres, por jo edhe zonat e prekura nga erërat në rrafsht të Dugaxhinit. Niveli qendror në rrafsht Kosovës i stogut në ndihmë doli me 136.000 euro, ndërkaq shpejës me 297.000 pas dëmeve të shkaktuara në për objekte shkollore. Realizimi i këtyre mjeteve e të tjerave do t'jeti mundur në saj të vendimit për t'i kërkuar kuvendit të Kosovës gjatjen buxhetore edhe për muajin mars. E kushdo që mund ketë pasur pyetje shtesë rreth këtyre vendimeve mbeti pa përgjigje. Me që i pari i qeverisë Albin Kurti nuk doli para gazetarëve të shumë që po e presnin, ndryshe prej Haradinajt, që pas çdo mbledhje të qeverisë mbante konferencë me mediat. Në gjumë kronikët me vendimet e kryeministrit Albin Kurti, një vendim që ka marrë shumë reagime sot nga publicistë, gazetarë, në për rrjetet sociale, nga qytetarë të ndryshëm, dhe padyshim se është tema kryesore e edicionit sotëm të Infomagazinës pas pak, po shpresoj të kemi një lidhje të drejt për drejt edhe nga qeveria e Kosovës, por do të kemi edhe reagimet opozitare që kanë qenë kundërshtuese kryesisht në nisur me reagimin e ish-kryeministrit vendit, zotit Ramush Haradinaj. Në studion e Infomagazinës jam bashkë me zotin Milejm Zeka nga kraji Mimajt. Zotin Zeka, faleminderit shumë për prezencën këtu në Infomagazin të Klan Kosovës. Mësë me më thonë zotëri kështu. Po, e di që kjo është pjesa fillestare, kur e kërkoj të fras Milejm, por gjithsesi
në bazë respektit. Kisha pos dëshirë dhe këta studentat për me kriju një raport afërsie profesorët me këta mjë thonë dhe këta profesorëve në emra. Kjo nuk ka shpikje imja, po në shpikje e evropianve, që duke i thonë profesorit në emën kryot një afërsi, kështu që kur më thu zotnim gjumë këgja me rotla. E ke problem kështu? Shumë kam problem. Se zotnim mundet edhe gomari me qenë para pasqyres. Në regull, atëherë po të referohem Milajm, po. Se nuk ma respektove mu mënyrën, se si i referohem dhe i respektoj tjetë. Tojëm pra, thëmë zotri. Jo, s'po të rasë se këthejesh për sërit argumentit. Mirë se erë dhe studion e i për magazinës edhe njere. Në krahun tim të djathtë, zoti Bekim Kabashi nga gazeta Reporteri. Zoti Kabashi, kënaqësi që ju kam studio pas një periudhe gjatë kohore në Infomagazin, gjithsesi kemi çfarë të flasim. Më ka intriguar dy qëndrime publike që i keni patur në rrjetet sociale, zoti Kabashi edhe ju, por edhe zoti Zeka. Zoti Kabashi e ka quajtur një vendim populist të kryeministrit Kosovës Albin Kurti në rrjetin social në Facebook. Pse është fillimisht vendim populist ky? Është vendim populist pasi që është vendimi i parë i kryeministrit. Në opinion publik, i gjithë debati vlon për taksën, cilën ka presion të madh nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe partnerët tjerë ndërkombëtar për të marrë një vendim për të. Dhe në këtë rast ne kemi pa opinionin e zotit Kurti, i cili ka shpreh gatishmëri me heq taksën dhe me ndru në një formë tjetër me reciprocitetin, pra është pritet një vendim i tij për një vendim të kryeministit Haradinaj, i cili gjithashtu ka qenë paksa populist kur është ndërmarrë taksa 1% dhe ka pas mbështetje shumë të madhe të qytetarët e Kosovës. Pra, një vendim i zotit Kurti i tillë, ky për zvoglimin e pagave, vjen pra erëzon vendimin e zotit Haradinaj, i cili ishte një vendim i kundërt me ato me taksën kur mori Haradinaj, pasi që u kritikua shumë nga opinioni publik, nga qytetarët e Kosovës, dhe për mendimin tim, ky vendim i zotit Kurti i panevojshëm për faktin se kemi një ligj të pagave i cili ka shkuar në gjykatën kushtetuese dhe pasi gjykata kushtetuese të jep fjalën e saj, atëherë pagat do t'i kemi të rregulluara. Ajo mund të zgjat mas shumë dhe një muaj dhe nuk do duhej që zoti Kurti të merrej me diçka që është tani më e rregulluar, pra është ligji për pagat. Por mendoj që ky vendim i zotit Kurti vjen për arsyeën që ta godas zotin Haradinaj, i cili është opozitari më i madh në këtë fillim të mandatit të zotit Kurti, pikërisht shkaku i taksës dhe presionit madh që zoti Kurti ka për ta heqë taksën. Pra ju dyshoni se është për të mbuluar një telashe, një vendim të ardhshëm i cili pritet të merret dhe nuk do të jetë shumë populist. Nga krahu i majt zoti Zeka ose Milaimi, siç më kërkoi me shumë gjentilesë, natyrisht ju keni reaguar në rrjetin social dhe keni thënë se është një vendim i duhur, por e keni quajtur një vendim i duhur sidomos për disa kategori ose për shpenzime të ministrave, zëvendës ministrave që kur largohen nga pozicionet e tyre kanë benefite. Ju me një farë forme e keni përshëndetur një vendim të tillë të kryeministrit Kurti. Për shumë kënd ishte një reagim interesant, në base i pabesueshëm duke e ditur qëndrimin që e keni patur ndaj zotit. Dëgjoni, unë kam pas qëndrim shumë kritik ndaj metodave të cilat i ka përdorë Albin Kurti edhe komplet vetëvendosja për të ardhur në pushtet. Tani që kanë ardhur në pushtet, unë mendoj që jo 3 muaj, por aq keq që i kanë bërë ish klasa politike këtij vendi, që kanë degradu këtë vend me çdo gjë, duhet me dhënë minimum 6 muaj, ndoshta 1 vit, për të arritur qeveria aktuale, jo vetëm Albin Kurti, por në tërësi kabineti qeveritar, për të arritur me i bë disa ndryshime. Në vazhdim e këtyre ndryshimeve, unë nuk mendoj, po jam shumë i bindur, që vendimi më i qëlluar ka qenë sot nga se Albin Kurti, për dallim prej Bekimit që mendojmë ndryshe, nuk e ka godit fare Ramush Haradinajn, po ai ka bën një shfuqizim të një vendimit të cilin dikur e kishte sjell edhe Isa Mustafa. Është një vendim i vitit 2015, kur
ministrat, zavens ministrat, të gjithë zyrtarët e shtetit, për informacionin e këtyre studentëve 3 që janë këtu, e që nuk e din, kanë gëzu beneficione, kanë gëzu rrogë edhe 1 vjetë, mbasi që ju ka kalu mandati, ose të gjithë ish presidentat dhe gjithë ish kryetarët e parlamentit gëzojnë një asistente, gëzojnë zyre, gëzojnë shofer, gëzojnë makinë. Do me thonë paliment. Kështu që vendimi ti në mënyrë automatike e banë që bugjeti ose pare të këtyre studentave dhe pare të gjithë neve që jemi këtu në studio, të taksa paguzve, të përdoren në shëndetësi, të përdoren në arsim, sepse gjoja ma e degradume në këtë vend sot është arsimi, mjafton me hy në koridoret e Universitetit Shtetëror të publik të Kosovës dhe me po që atje në koridore nuk ka ndriqim të duhur, në koridore nuk ka libra dhe mbi gjitha këta studenta, në qoftë se janë student të Universitetit publik, e shojnë që atje nuk ka edhe WC funksionale. Kështu që Albin Kurti vetëm duhet me vazhdu me morë edhe një vendim mbi vendimin, sepse ka hapësirë që për ish koordinatorët, të pakten për 2 vetë prej tyne, ka hapësirë më morë edhe prokuroria me ta edhe me qunë burg. Mirë, ju thoni se është vendimi duhur në këtë situatë, Zoti Kabashi thotë është vendim populist është edhe ish kryeministri i vendit Ramush Haradinaj, i cili e pati marrë një vendim të tillë pra për ngritje të pagave, këtu përfshihet edhe sektori shumë problematik i drejtësisë dhe atë botë pati patur reagime të mëdhaja. Si e sheh Ramush Haradinaj sot vendimin e Albin Kurtit, kryeministrit të ri të Republikës Kosovës, i cili sot nuk është deklaruar për mediat në konferencën që zakonisht e mbajnë kryeministrat pas vendimeve të tilla në qeverinë e Kosovës. Ndjekim reagimin e zotit Ramush Haradinaj. Ky votim pro për ulje të pagave për krejt kabinetin qeveritar nuk është asgjë pos populizëm. Kështu e vlerësoj këtë ish kryeministri Ramush Haradinaj, i cili reagoi me njëherë pasi vendimi që kishte marrë sa ishte në postin e krye qeveritarit i u shfuqizua. Ulja e pagave të kabinetit të sotëm është veprim politik tërësisht i pakuptimt, kur dihet tani më që brenda pak ditëve pritet aktgjykimi përfundimtar i gjykatës kushtetuese rreth ligjit që rregullon jo vetëm pagat e këtij kabineti, por edhe atyre të ardhshmeve, dhe se pagat edhe për këtë muaj do u dalin të gjithëve ashtu siç ishin. Ish kryeministri shkon edhe më tej, duke thënë se vendimet e atij që e pasoi po bëhen për poena politik. Mashtrimi ordiner me këtë veprim të sotëm bëhet përtituj portalesh që të fitojnë ca poena të shpejt politik në kurriz të parimit themelor kushtetues të vendit. Por Haradinaj e reagimit nëpërmjet Facebookut për vendimet e qeverisë së re nuk i ndali këtu. Kundërshtimi i radhës ka të bëjë me shkarkimin e Mendim Rrugovës, koordinatorin nacional për ndryshime klimatike dhe çështje të ambientit. Për Mendim Rrugovën le ta dinë të gjithë se nuk kishte përgjegjësi, vetëm pse është djali i presidentit historik, Dr. Ibrahim Rrugova, por edhe pse është profesionist i zoti. Ai nuk vajtua as me anulimin e vendimit për vazhdimin e mandatit të drejtorit të doganave Bahri Berisha. Jemi rikthyer drejt për drejt në studio, ndoqëm reagimin e ish kryeministrit vendit Ramush Haradinaj, i cili kundërshton ashpër vendimin e kryeministrit të ri, pasardhësit të tij në pozicionin e shefit të ekzekutivit, pra zotit Albin Kurti, në disa segmente ndryshme për cilat foli më herët edhe zoti Zeka në ligjerimin e tij të parë. Zoti Kabashi dhe ish kryeministri e quan populizëm një veprim të tillë të kryeministrit zotit Kurti. Ish kryeministri ka edhe për detyrë se është opozitar, thash nuk duhet ta marrim shumë për bazë çfarë thot ish kryeministri. Unë mendimin dhe besimin tim për këtë veprim të zotit Kurti, ekskluzivisht për zvoglimin e pagave, kam konsideru populist duke u nis prej faktit që thash më herët që është një vendim i cili nuk ka ndonjë arsyeshmëri ose fuqi, pasi është ligji i pagave që e përcakton këtë dhe kryeministri aktualisht dasht me prit ligjin e pagave, ose nëse nuk pajtohet me ligjin e pagave, atëherë të ndërmerrte një iniciativë të re për me ndryshu ligjin e pagave përmes deputetëve të koalicionit tij në Parlamentin e Kosovës. Unë e kam quajtur vendim populist për faktin
se ai nuk ndikon pozitivisht në qeverisin e tij e as të qytetarët e Kosovës. Ai mund shihet. Zeka thotë është krejt e kundërta. Jo, Është nuk pajtohem me zotin Zeka se kursimi buxhetor që bëhet duke ul pagat e kabinetit tij qeveritar edhe këshilltarëve, se ka ndikim edhe tek këshilltarët e tij, ndikon negativisht për faktin se një këshilltar i një ministrit tani me shfuqizimin e vendimit të zotit Haradinaj ka një pagë prej 570 euro mesatarisht. Ashtu e kam shikuar. Është e pa dinjitetshme. Është e pa dinjitetshme madje edhe duke nis paga vetë kryeministrit, po kryeministri po e zëm se po mund ka t'ja dal me 1500 euro të tij. Një kryeministër që jeton me qira dhe bën një jetë modeste, ka zgjedh atë, po ai nuk mund t'ja u përcaktoj të gjithë të tjerëve të jetojnë ashtu. Ai nuk mundet edhe për faktin se duhet të bashkëpunoj me njerëz, me ekspert. Fillimisht në kabinetin e tij ministror, pastaj njerëz që këshillojnë ata ministra. Si mundet një mësues ta ketë pagën sa të një këshilltari të një ministri? Mësuesi, me gjithë respektin për punën e mësuesi që mëson nxënësit e shkollës fillore, shkollës mesme, dhe një këshilltari i cili mëson ministrin, mëson kryeministrin, ta ketë një pagë tillë. Nëse këshilltarët pajtohen, është okej, po unë mendoj edhe besoj që nuk mund të ketë profesionist të nivelit lartë që i duhen qeverisë të Kosovës, që pajtohen me atë nivel të pagave të shërbejnë institucionet e Kosovës, nëse nuk ju jepet hapësira për korrupsion. Zoti Zeka? Unë mas pari nisëm gjithmonë nga drejta ime morale dhe kur flas publikisht pres me më demantu dikush. Në bazë të ligjit Një seri argumente që e renditi zoti Tabash. Për të këshilltar do më ndërlidh. Unë kam qenë këshilltar e ministrit drejtësisë Hajredin Kuqi dhe nuk kam pranuar fare rrogë. As kur farë beneficionësh... Sepse nuk jeni varur direkt nga ajo tuzë. Jo, më falë, veç të flasë dhere në pikë. Dakord, unë mendoj që Kosovës i nevojitet në klasë politike idealiste mja rregullu fëmijëve tonë jetën në Kosovë që fëmijët tonë mos me ikë prej këtij vendi. Kosovës i duhet rand dhe ligj, randi ligji bon. Dhe jo idealizëm. Idealizmi është pikërisht populizëm. Njerëz që proklamojnë idealizëm janë populistat më të mëdhenj dhe mashtruesit më të mëdhenj. Kjo është dëshmu në vendin tonë të kaluamën, është dëshmu në rajon edhe në gjitha vendet e botës. Paga e kryeministrit, ne kemi pa duke marrë shembull pagat e kryeministrave në rajon. Janë paga absolut pa dinjitetshme. Ta përfundoj këtë pjesë. Përfundove që në kesh të folë. Kemi debat, po argumentojmë. E kemi pa sot në media ku merren shembuj kryeministrat e rajonit. Për fat keq, gjithë kryeministrat e rajonit, edhe kryeministrat paraprak të Kosovës kanë qenë kryeministra të korruptuar. Nuk kanë mbjetuar nga pagat e tyre. Kjo argumentohet shumë lehtë, nëse ja shikon pasurinë kryeministrave dhe ministrave që kanë tani banesa, shtëpia, vetura, si mundën ata me paga prej 1.000-1.500 euro t'i krijojnë ato? A kanë lull loto, i kanë fituar loto apo si? Përveç tjerash. Pse nuk e marrim shembull për shembull Merkelin? E ka pagën 27.000 euro. Po këtu është një kurs matës. Paga e liderëve shtetëror, vetëm edhe këtë një minutë. Paga e liderëve shtetëror shumëzohet me pagën mesatare në vend. Një herë 10. Merkel e ka pagën 27.000 euro mujore. Paga mesatare në Gjermani, e qytetarëve Gjermanisë është prafërsisht 2.500 euro ose 2.700 euro nëse shumëzojmë me 10. E njëjta shkon edhe në vendet tjera perëndimore. Ne duhet të ndjekim standardin perëndimor dhe jo standardin populist të vendeve të lindjes që marrin pagat vogla, shesin populizëm para popullit e pastaj dalin e korruptohen. Shumë gabim e ki, çdo gjë në jetë është populizëm. Në bazë të logjikës tonë dhe të atyre që mendojnë sikur te, e që kjo është perceptim, nuk ka të baj fare me argument, pas ka qenë populizëm, edhe mu më kanë akuzu, kanë thonë, ti populist se ke dosht mu këthy prej Suedis, si gazetari e këthy në luft. Edhe Adem Jasharit i kanë thonë populist, kër e ka kopë pushken. Nuk ka kjo fare të baj me falë, nuk ka të baj me populizëm. Po ndërtojmë shtetë, sistem institucional. Shtetin ndërtohet, kur Albin Kurti, si kryeministër, e din që një njeri i cili punon prind të këtyne që punoj në roje gjithë natën, e kanë rrogën 180 euro.
kur një motër medicinale e ka rrogën 300 euro. E pse kryeministri mës me pos 1500 euro? Me çfarë të drejtë Ramush Haradini 100% i bonin ngritjen e rrogës. Qose ty nuk të konvenon rroga e këshilltarit, shko vlla puno dikun tjetër? Kërkush me zërë nuk shte me Po punu është një problem tjetër, zë Dizeka, këshilltar i Nuk duhen... është e dinitetshme për një kryeministër, i cili synon për rendin dhe ligjin dhe fuqizimin, zhvillimin e vendit. Duhet ta ketë dignitetin. Më falë, po le të bjen dignitet, sepse këtu ka 1 milion gjona tjera që janë të pa dignitetshme. Për këtë s'po diskutojmë. Po, mas pari, u ka e pa dignitetshme me bo 88 zavendës ministra, e mi bom 21 ministri. Po krahasojmë zotin Kurti me qeverin paraprake, po marim shembull dhe po analizojmë vendimin e tij të sotëm për zvogëlimin e pagave. Ju e morët shembull që keni shërby pa pagesë si këshilltari i ministrit Kuqi. Ne kemi pas zotin Begjet Pacolli, i cili ka pasunit madhe, i cili ka bo shërbime shtetit Kosovës duke qenë në funksione shtetërore, fare pa pagesë. Por ky duhet jetë vendim individual. Nëse zoti Kurti, edhe kemi duar trokit në këtë rast, kërkush nuk e ka kritiku zotin Pacolli, edhe juve po ja vlerësoj atë shërbim që e keni bo vendit. Po ai ka marrë një vendim edhe për minimumin 100 njerëz tjerë, dhe kjo është problematika për cilën diskutojmë. Se sikur zoti Kurti kishte marrë vendim vetëm për pagën e tij, thoshte që unë nuk du ta marr pagën, edhe në këtë rast duhet ta çmonin vendimin e tij. 200 vetë që edhe kanë rajt që kanë qenë të plagosur në luft, e morrin pare si të plagosur edhe ka rrogën e policit. A kupton? Ashtë e pa dignitetshme veterani rajshëm. Shumë e dignitetshme që i ka ullë rrogat e veta. Këtu do të duhet interesohej, zoti Kurti, dhe të merrte vendime të rëndësishme, që ato vendime që janë marrë ma herët ku njerëz ke shpërdorin me buxhetin e shtetit Kosovës dhe marrin të ardhurat pa meritume, t'i ndaloj. Por jo të merë vendime populiste. Vendimi ti i parë është populiste dhe nuk i kontribon kur gjë Kosovës. Kosova duhet krijoj dignitet mas pari për gjithë ata që shërbejnë institucionet qeveritare, pastaj me përkushtimin e tyre në punë, të bojnë politika zhvillimore të cilën ka qenë vendim i drejt ose i pa drejt, vendim populist. Populist tipik. Edhe ajo vojza që u vesh bukur edhe ajo populiste, mu pas vesh në dimi, ajo vojza nuk ka kur farë përgjithësie institucionale. Po flas për kryeministrin e vendit, i cili e ka në dorë fatin e 2 milion qytetarëve të Kosovës, dhe qytetarët e Kosovës me shumicë votas e kanë pru në qeveri që t'ja e kanë pru vetëm e kanë pru në qeveri për t'ja urrit një qendër. Dhe jo që ka tregu një shembull të Instituti i Kosovës për drejtësi ka reaguar ndaj ligjshmërisë të vendimit. IKD vlerëson se qeveria Kurti ka vepruar në mënyrë kundërligjshme, sepse siç thuhet në reagimin e tyre, lënia e statusit pagave të gjykatësve dhe prokurorëve në nivelin e njëjtë. Vetëm ta japim për ta shqetësuar para opinionit publik. Duke ulur vetëm pagat e udhëheqësve të lartë shtetëror, bie në kundërshtim me ligjin për gjykatat dhe ligjin e prokurorit shtetit, të cilat theksojnë se pagat e gjykatësve dhe prokurorëve janë ekuivalente me ato të pushtetit ekzekutiv. Më që je kundër të prokurorët, pse nuk duhet jenë altruista dhe idealista edhe prokurorët, edhe mjekët edhe gjitha. Shumë që pajtoj me ty për këte. Po jo, se nuk funksionan kështu. Vendimi do më morë për gjithë. Instituti ka shumë të drejt. Idealizmi bëhet për një periudhë caktuar. Ju e përmendët luftën, është e vërtet, njerëzit shkojnë luftë duke sakrifikuar dhe jetën, se jo xhepin e tij ku letën. Kjo është e padiskutueshme. Kur është në rrezik vendi. Vendi nuk është në rrezik. Sot zoti Kurti dhe gjithë kabineti i tij kanë ardhur në pushtet për të krijuar mirëqenie për njerëzit, për t'ia urrit pagat njerëzve. Me kom me rrot këta kishin bojt Kosovën ku me dinë thesë se kishin vjedhur. Çfarë mesazhi tash? Ky mesazh i zotit Kurti është hajde t'i ullim shpenzimet, kursejmë, t'jetojmë në fukarallak të gjithë. Por nuk mund është me marrë një këshilltar profesionist i cili bën politika zhvillimore po e zënë në sektorin e bujqësisë, zhvillimit ekonomik dhe tjera, i cili paguhet si punë primare. Absolutisht. Sa ai mund ta ketë punë sekondare dhe mos ta jap maksimumin e tij në atë punë. Mund ta angazhohet diku tjetër, në bankë apo në sektorin privat ku merr 10 fishin asaj që merr atë. Vendimi i Albin Kurtit, në qoftë se
e ka shfuqizu dhe e ka shfuqizu vendimin e Ramush Haradinajt, i cili Ramushi aty për aty e ka morë vendimin 100% puna një kolegu tanë dhe temit, që shku i ka thonë, qysh me pununa me 570 euro, i ka orë gjëna këtina prej Halil Matoshit edhe dove dhe jam ka burru. Se faturov Halil Matoshit, se zoti Haradinaj e ka rritë pagën vetit shumë ma shumë se zoti Matoshit. Së është në regullë, Po e thamë me humor, po prej me... Në regullë, se me humor se njerëzit e marrin seriosisht. Zoti Matoshit që ka kërku pagë më të madhe se s'mundet me shërby, a i banë familje, nuk mundet me shërby me 570 euro, që tash kanë me mujtë as këshilltar tjerë që zoti Kurti i ka aty brenda. Themi të vendimi i Albin Kurtit, është dosht me umor për të gjithë. Në qoftë se shfuqizon vendimin e Ramush Haradinajt, atëra ai vendim do t'i prek edhe prokurorët, edhe gjykatësit edhe gjithë. Në këtë pikë... Ai kam i prek prokurorët. Pse kam i prek? Se ligji për prokurorët që është ligji është ka vlerë më të lartë se sa një vendim qeveritar, thot kështu decidivisht. Prokurorët dhe ata tjetë duhet kenë paga ekuivalente me pagën e kryeministit. Në këtë rast ligji e përcakton që kryeministri ka... Ligji është akoma në shqyrtim gjykatë kushtetuse. 1.500 euro, atëherë edhe ata do t'i zvoglohet paga edhe atyne. Bile kur është rrit paga e gjyqtarëve dhe prokurorëve, është rrit aksidentalisht nga vendimi i qeverisë. Vendimi i qeverisë nuk e ka konsultu ligjin për prokurorë dhe gjyqtarë. Pastaj kur është rrit paga këtu, ligji thot që tjetë ekuivalente është ju ka rrit paga edhe atyne, edhe pse zoti Haradinaj dhe qeveria Haradinaj është mundu që ta shpalos në opinion sikur e ka marrë atë vendim me qëllim duke qenë i vetëdijshëm edhe për gjyqtarë dhe prokurorë. Unë bekim për informacionin tanë, jam njerin nga ata që kam punu ligjin për paga. Se kam qenë komision parlamentar. Si deputet. Dhe ligji ka shumë mangësi, por dy gjera i kemi bom mendoj të mira. E pora që javë kemi heq privilegjet drejtarve të ndërmarrjeve publike, studentat nuk e din që një drejtar i Post Telekomit Kosovës ose i Kekut e ka posë rrogën mujore 5.000 euro. Sigurisht e din se kanë dëgju, kanë lezu shumë në përmedja, vazhdimisht janë teksuar. Ju thoni pagat e ministrave kështu duken dinitetshme dhe të kryeministrit që janë zvogluara nga në raport. A janë pagat e deputetve dinitetshme apo dhe ato duhet nullër? Sepse ju keni qenë deputet dhe mandatin e kaluar. Për ndryshe, ky vendimi i zotit Kurti, i sotshmi ka bërë buj edhe në rajon, në për mediat në Kroaci, dhe në Serbi dhe titullohet kështu sikur një mbajtje, një premtimi parazgjedhor, për cilin po e përshëndet zoti Zeka. Te puna e rrogës deputetit, do të qytetarët me ditë, deputeti Republikës të Kosovës nuk ka asnjë privilegj të cilin e kanë ministrat, zavendës ministrat. Cilat janë, dhe që pytje për të bëjë, cilat janë dalimi, pra i privilegjeve? Tash do të tanë. Unë, si deputet, 2 vite, kam pos vetëm rrogën time. Pa asnjë drejt as më shtru darka, as dreka, as shofer, as benzin. Ato çështje i ka grupi parlamentar. Më fal, ju nuk i keni referuar se nuk i keni patur punë të mirë me grupin parlamentar. Jo. Pjesa tjetër e kanë një fond grupi parlamentar për dreka, për darka, për shpenzime, për karburant, për qirave, për shumë shka tjetër. E kanë fondin, gjdo parti politike ka cilë fond dhe përdore në mënyrat ndryshme. Për si do qoftë, na nuk kemi asistenta, nuk kena pos zyre, do me thonë, deputeti si deputet sot për fatin e keq, edhe pse jemi shtet parlamentar, është shumë i zhveshur prej privilegjev. Por zavendës ministrat e ministrat kanë kartela pa limit, për me hyjtë të krahasimet, unë e lexova që Donald Trumpi shpenzime vjetore kish vetëm $50.000. Ndërsa një kabinetin i ministri këtu vetëm dreka i ka hongër €50.000 për një muj. Po flasim për abuzimet të mundësive që kanë bo ministra, po flasim për një ligj, një vendim i cili e rregullon çështjen e pagave dhe tardhave. Unë nuk pajtohem ose nuk po du të mbroj vendimin e zotit Haradinaj pse zoti Kurti e ka shfuqizu. Bile, unë nuk do të quja vendimin e zotit Kurti si populist, nëse zoti Kurti nuk kish ndërmarrë veprim me shfuqizu vendimin e Haradinajt, po me marrë një vendim mbi vendimin e Haradinajt, cili? Një vendim që e rregullon pagat e kabinetit qeveritar, ministrat, këshilltarëve, në një bazë të arsyeshme. Po marrim shembull, nëse Haradinaj pas ka bë pagën vetës 3.000 e ca euro, zoti Kurti t'ja bëj pagën vetin me vendimin e tij derisa ligji të hyjë në fuqi,
ekuivalent me pagën që e përcakton ligji. Njëjtë të veproj edhe me ministrat, me këshilltar dhe me gjithë ata që i prej ky ligj. Po unë e konsideroj dhe e shoh si vendim populist veç për faktin se ai vetëm e ka shfuqizu vendimin e zotit Haradinaj, por nuk e ka marrë një vendim të ti mbi atë vendim të Haradinajt, i cili ka mund të mos jetë në rregull. Sepse s'ka mundur, sepse është çështje që është në proces në gjykatë kushtetuese. Po, eksakt. Ligji i pagave dhe kësaj Mbi bazën e asaj ka qenë handikepum. Nuk ka të drejtë me shfuqizu një ligj i cili është në shqyrtim. Vendim qeveritar derisa të futet në fuqi ligji. Për befasinë e shumë kujt në përshëndetjet e këtij vendimi, mbase jo për befasinë tuaj, sepse ju thoni se gjithsesi e keni gjetur arsye ndojmë mbështesni zotin Kurti të ndërmarrë veprime të tilla që ti ul shpenzimet në kudo që mundet dhe kudo që ju pretendoni se është abuzuar më herët? Duke qenë në temel gazetar që morë me gazetari ulëmtuese, gjatë kohës tim e mandatit tim që kam qenë deputet. Kjo më ka dhonë një forcë për me ulëmtu shumë gjona. Unë pju të regoj qytetarëve të Republikës të Kosovës që 70% e bugjetit të Republikës të Kosovës shkon për gjona komplet absurde. Rroga, shpenzime, vizita, benzin. Unë pju të regoj opinionet vetëm në diçka. Brenda një vitit, ishtë qeveria Republikës të Kosovës, 20 milioni ka shpenzu vetëm shpenzime, darka, dreka, ultime, hotele. Për shembull, që doli Blerim Latifi edhe kritikoj disa gjonat të qeverisë aktuale ose të ministrave. Pyte Blerimin do njëherë në studio ose thërna dëve, unë të tregoj që Blerimi kur nuk ka qenë kritik ndaj Kadri Veselit gjatë kohës që ka qenë kabinetin e Kadri Veselit. I vetëmi unë, foltoret parlamentit, i kam bo pytje kryetarit parlamentit. Si ka mundësi me ulltutin vizita jashtë Republikës të Kosovës me 12 këshilltar me vete? Nga 12 këshilltar, një. E dyta, si ka mundësi që njerëzit deputet parlamentit Kosovës kanë pagu natën në hotel 800 euro një natë në vizita zyrtare. Diskutohet që ka pas abuzime. Do të thoj që në këtë pikë jeni të pajtohemi do me thonë. Po flasim për vendim. Në thoni se është vendimi i drejtë për uljen e pagave. Edhe me i bo thirrje prokurorëve. Për shembull, te koordinatorët, më morë prokurorët, 1, 2, shfuqizimi i tenderit 110 milion për asfalt që e boni. Ashtë mrekullia e Zotit. Aty në çdo shfuqizim duhet me hyjë edhe prokurori, sepse në botë gjona të mërshme. 64 agjencionet të pavarura bekem. 64 agjencionet. I kuptojmë edhe nëse e hapti temën e diskutimit edhe mbulon vendimin për cilën jemi duke diskutu sot. Zoti Kabashi, a e nxit opsionin ose mundësin që të korruptohen zyrtarët qeveritar, po që se i ka rrogat? Absolutisht që e nxit, edhe pse ai mundet me pas një kontroll shumë të madh, nëse nuk lejon korrupsion, dhe dalim te pika që thash më herët, nuk do të ketë profesionist të vërtet brenda kabinetit ti, cilët kanë mi ndihmu ati me kriju politika zhvillimore për vendin. Unë du të tërheqin një paralele me lëvizjen vetëvendosje kur e ka marrë mandatin për ta qeverisë Prishtinën. Zoti Shpend Ahmeti. Politika vetëvendosjes ka qenë populiste, besoj që pajtoheni edhe ju në kalumën kur ka qenë në opozitë. Sot po i pagun atë faturë vetë zoti Kurti se po duhet i ha fjalët e tij, si për flamurin, si për gjitha këto, taksën e gjitha. Ne kemi pas vendimin ose mbi bazën cilën ja kanë bërë opozitën zotit Mustafa kur ka qenë Isa Mustafa kryetari i Prishtinës, gjipi i Isa Mustafës, gjipi i Isa Mustafës dhe premtimi se kryetari i ri, këtra zoti Ahmeti, kur vjen në kryet Prishtinës, do të udhtoj me autobus. Cili ishte përfitimi i qytetarëve të Kosovës në këtë rast? Zoti Ahmeti vërtet udhtoj me autobus, udhtimi i tij me autobus u përcoll nga mediat, ai doli edhe në mediat ndërkombëtare u përmend për atë fakt si një kryetar kryeqyteti udhton me autobus, edhe ajo përfundoi aty. Ku është kryeqyteti sot? Cili është zhvillimi i kryeqytetit dhe sa i ka ndihmu kryeqytetit ton, pse kryetari i Prishtinës ka udhtu për një kohë me autobus? Përveç tjerash, mendoj që i ka bërë dëm kryetari i Prishtinës se nuk ka qenë shumë azhur në punët e tij për faktin se ka pas një autobus i trafikut urban bën vonesa shumë më të mëdha se një veturë që e përdorin gjithë qytetarët. E përdorin gjithë qytetarët edhe ata që nuk kanë punojnë punë normë më tepër për me mrime e bën një veturë që me i kry punët e tyre më lehtë. Ndërsa lëvizja vetëvendosje me populizmin e saj kritikon të pse kryetari po vozitet me gjip dhe gjipi Isa Mustafës ngeli aty derisa
po thuaj se u falë me një çmim krejt simbolik. Në mbi këtë bazë, mendoj që është edhe vendimi i zotit Kurti. Ky nuk i sjell kurrë dobi e vendit, përveç se e dëmton për gjëra që i përmendëm më herët, do të thotë puna e profesionistëve që nuk mund të joshën me paga shumë të vogla dhe ajo që mund ta nxit korrupsionin, pasi që njerëzit kanë nevojë për mirëqenie dhe duhet mbulu shpenzimet e tyre, pastaj gjojnë edhe variante të këqija që nuk janë të justifikueshme, nuk e justifikoj korrupsionin në këtë rast. Por kjo e josh është e dëshmuar në secilin vend. Pra, ajo mundësinë e të korruptuarit me një formë vendimi i sotëm. Unë mendoj se çështja e korrupsionit edhe çështja e hajnisë, na i thojmë korrupsion, por në gjuhë popullore kjo është hajni. Ka shumë të bëjë me edukatën tonë familjare, është pak si gjenetike. Apo kupton? Hajni është hajn. Unë e di çta koordinatorët hajna që në ka. Unë kam thonë në këtë studio televizive edhe po eri përsëris, vetëm të njerëzit tonë që janë po flasë politik, kom po dy gjera që janë të pangopur, në pare edhe në dashnore. Dhe me thonë, njeri vadin Bill Clinton ka pos, grune ka pos i dashnore, krejt bota e ka pranu. Këta milionat që shi kanë vjedhë, pajtoj me ty veç merë banja vënere ndgen, që shkanë bo miliona, edhe prap bre kanë këtë shpërdor, po ta marrë një shembull. Një tokë, e cila vlerën e ka pos 200.000 euro në komunë të Malishevës për me u shëndru në park të biznesit. A mundesh me e imaginu që toka prej 200.000 euro i ka shku vlera 7 milion? Po, mu me imaginu se kjo ka ndodhë vazhdimisht në qeverisit e kaluar. Do me thonë, në qeverin Haradinaj, qeveria Kurti pikrisht këtë nuk do ta bëjë, po jo të merret me paga, që janë minore dhe nuk ndikojnë në rregullim shkollave dhe gjëra të tjera që i përmendën. E kompos tabelën e ty në të regjistrimit në kohë, a kupton, token e 200.000 euro, ja ka qu vlerën 7 milion euro, që kjo dosja është për momentin në prokurori edhe në polici tjetra. Koordinatorët, që në kohë qëta koordinatorët, krejt brekat janë ka? Është e vërtet. Një pjesë e tyne ju ka shpik posti koordinatorit, se s'kanë mujtë me rritë monumin e ministrave, me bos e kanë të pru ministrën e ministra. Për t'i rahatuar ambicjet politike, për ta... Diplomacinë e kanë shkatru, kanë qua në alfabet. Shumë kush po pyet në këto momente, me që jemi drejt për drejt në Infomagazin, dhe unë ju falenderoj juve shumë, që jeni duke në ndjeko shumë kush po pyet, a u bo Milajm Zeka me Albin Kurtin. Si i përgjigjen ju? Më falë, gjdo veprem në jetë që është i momentit të drejt unë e përkrahi. Kam qenë kritikusi maj madh i metodave të cilat i ka përdor Albin Kurti për me ardhë në pushtet. I metodave që i ka përdor brenda Parlamentit Republikës Kosovës. Unë mendoj që 20 vjetë Kosova nuk ka pos qeveri ma shumë që jep shpres këti populli për ndryshime. Se kjo. Qëtu nga kanë ardhë e shokët e mi. Unë kam thonë, qka i kanë bo Kosovës në aspektin e udhëheqjes, nuk po foli për patriotizëm, po qaqke që kanë bo shtetin e Kosovës, që veç me pas konë kështu na i shkoj Kralevës ose i Shumadisa si Beogradit, që ja kishë bon. Lumejti kanë shkatru, token pjellore kanë shkatru, e kanë vjedhë këtë vend, imaginobre kanceri po na bjen prej termoelektronës, ku janë ato pare që gjdo vit janë dhonë nga 20 milion për filterat e termoelektronës. Ku janë? Zoti Zeka, ju keni qenë vetë pjesë e politikës edhe nuk është që politikanë kanë bo veprime tilla në momentin kur jetë tërhektin nga një parti politike. Ata kanë bo vazhdimsi tillë. Pse hyshit në nisma ju atëherë dhe përkrashit edhe kërkonit votën e qytetarëve të Kosovës për parti nisma socialdemokrate në momentin kur njerëzit që kanë qenë në nisma kanë qenë paka shumë ata të kalumit, ata të njëjtit që ju kur keni vepru bashkë me ta, por edhe në momentin që keni dalë. Apo thu që i keni kuptu ju vetëm momentin kur keni dalë nga nisma momentin kur e keni kuptu pësa ata kesh abuzume me bugjet dhe me gjëra tilla? Unë 2 vit për fatin e madhë, për dalim prej kohës Shaban Polluzhës, ku 2 vetë kanë ditë në katon me lexu letra, gazetarët dhe politikantë ja bojnë akt akuzën vetes. Kështu që nuk shkruhet historia as një deputeti, as një politikane, as një gazetare mbi bazën e asoj çka unë e tham. Po hynë këta në YouTube edhe i shohin qëndrimet, fjalimet e mia në parlament. Unë në nismë nuk jam ko antari nismës, kam hynë në nismë si deputet në autobusin e ty në përtar në parlament, dhe aja është çështje
shumë private, kam hy e kam thonë atër, Hotri Jakub Krasniqi. Nuk është private as pak, se ju i keni kontribu nismë socialdemokratë, cilën tani po e kritikoni, i keni kontribu që ta rris fuqinë e saj në parlamentin e Kosovës. Jo, se po na shet shumë moral zoti Zeka, dhe duhet një jetë përgjegjës. Unë po shes moral, po ti po shet pa vërteta që janë shumë marë. Jo, nuk është pa vërteta, ato janë... Unë po flas para opinionit publik dhe një jem përgjegjës për fjallën teme. Ata ju njohin juve, edhe ndëgjojnë mu që çfarë po flas. Unë po ju bëj pyetje në fakt, unë pyetje po ju bëj. Unë moral të kisha shit nëse ti ishe kon ndaj top modele. Jo, se na s'po flasim me zveten, apo flasim me qytetarët e Kosovës. Unë veç me ty po flas. Me Kërkan nuk jam dy. Unë moral ishe top modele. Besoj kishe fol në ryshe sikur të ishim ul tavolin kështu jashtë opinionit. Kjo fryma e fundit me zotin Kurti dhe pritshmëritë e larta. Jo, nuk du ta komentojnë atë pjesë se zoti Zeka, se është vërtet që një pjesë e madhe e njerëzve tani kanë fillu një farë vardisje ndaj pushtetit, nuk po thëmë që zoti Zeka është duke e bo ato, absolutisht mos ta merë si tilë, po kjo ekziston. Edhe lirisht qytetarët me ngrit dyshimin, është edhe unë edhe gjithë, mos po e banë edhe zoti Zeka këtë. Unë s'po besoj që e banë zoti Zeka këtë. Por edhe unë personalisht, edhe pse kam dyshime shumë mëdhaja, unë pres edhe dëshiroj që kjo qeveri të ketë sukses. Se është e vërtet, gjitha ato që i tha Milajimi, qeverit e kalume kanë bo gjëra që kanë dëmtu zhvillimin e këtij vendi, kanë dëmtu këtë qytet edhe biles këtë qeveri tani që është ka në mi pjesë madhe duhet merret me sanimin atyre që ai. Si shpjegon këto pritshmëritë e larta, kaq larta, cilat i konfirmoi edhe zoti Zeka nga zoti Kurti si kryeminist dhe nga qeveria e re vetëvendosje Lidha Demokratike e Kosovës? Zoti Kurti, lëvizja vetëvendosje nuk ka qenë pushtet edhe nuk është dëshmu. Qytetarët e Kosovës nuk e kanë pa tjetë dëshmu në korupcion dhe në gjëra tilla. Përveç tjera që ajo ka bo një politikë kritike shumë ndaj qeverive të kalume në pikat për cilat është qytetarët edhe kanë dëshku me votë, abuzimin me pushtetit. Dhe qytetarët presin duke i besu fjallës, premtimit të dhënë nga zoti Kurti që ai kur të vinë pushtet do të merret me ato tema. Këta vetëm hojna se kretë njësa janë shumë pika me qeveritë e kalume. Sa janë hojna? Këta nuk kanë pos kohë me dëshmu vetën që janë hojna, për ndryshe. Po flasin javën e parë, Jo, mirë, pritë të them diçka. Se besoj që dikush ka pritur javën e parë. Unë pajtoj me bekimin disa pika, për shembull abuzuse edhe mësi i kanë fitu zgjedhjet. Për shembull ka qenë abuzim me fol kundër liste serbe, ka qenë dhe është abuzim me uqu me 4 kont kundër presidentit Kosovës për punën e dialogut, kur dihet që formatin e dialogut nuk e përcakton Albin Kurti, po e përcakton Washingtoni dhe Bruxelles. Kanë qenë deklarata populiste, premtime populiste në ato. Për këte po, por edhe në diçka du të them. Unë pajtoj deri në çdo momente me çdo vendim pozitiv qeverisë Kurti mrena për mrena Kosovës. Politikën e jashtme unë shoh krejt ndryshe. A pajtohesh të zëvendësohet taksa me reciprocitet? Në absolute jo. Jo. Dëgjot, e që tash në qëtë pikë, ma e mirë në mend që kam shkru mbrom. Taksa e ka rëgju Ramush Haradinin. Reciprociteti ka më rëgju qeverin Kurti. Jemi gjollë, që po e themi publikishtu. E di pse, nuk ka Superman, jo Albin Kurti, po Superman me ka, e aty në filma vizatum, që i reziston politikës të Bruxellit dhe të Washingtonit, në qoftë se je kunder. Duke e ditur edhe insistimin e madh Amerikan, a mendoni se do ta ketë guximin që ta zëvendësoj taksën me reciprocitet, duke e parë që zoti Grenell ishte kundër dyjave? Ore, unë kam thonë po eri për seres, me më thonë Amerikanët edhe Bruxelli banu dordolec i Borës, del që ato re, në borë, unë e dalë për hirë të vendit tem. Por, zëtin Kurti, jo për juve se ju s'jeni kryeministër, zëti Zeka. Po tash, kur tham unë kisha bo që shtu kjo në këshilë për zotin Kurti, sigurin time të dheu tim të Republikës Kosovës e kanë ushtarët e NATO-s, ushtarët e Kforit. Për deri so fakturën e lirisë të Kosovës dhe mja qitë kulmin e kanë pagu Evropiant dhe Amerikant, nuk mujna na me bon qka të dojna pa u konsultu me ta. Kështu që unë, me qenë këshiltori Kurtit, i kësha thonë, mos merë masa që prekin politikën ndërkombëtare, pa një para konsult me Amerikant edhe me Evropiant. Mirë, në rregull, ta marrim me komentin e zotit Kabashi, sepse
Zoti Kurti ka gjas takot për herë të parë me zotin Vučić, sipas konfirmimit në konferencën e sigurisë në Munich. Kjo do jetë gjë shumë interesante. Nuk është se ska lidhje, zoti Zeka. Vendimi i zotit Kurti për taksën është vendimi më i vështirë. Unë pajtona me zotin Zeka kur thotë që ka mu varë karriera e tij në krye të qeverisë me vendimin që ka me marrë. Dhe reciprociteti ka qenë një premtim i zotit Kurti në fushat duke qenë i vetëdijshëm që ka mu përballë me kërkesën dhe presionin e madh amerikan, sidomos po edhe evropian për heqjen e taksës dhe ka premtuar reciprocitet si një masë më lehtësuese. Edhe pse sot në opinion konsiderohet që masa e reciprocitetit mund të jetë më e rëndë se sa ajo e taksës, gjë për cilën unë nuk besoj pasi që reciprociteti nuk e dëmton Serbinë në pjesën ekonomike, ku Serbia ka problemin më të madh. Serbia në Kosovë eksporton mbi 400 milion euro mallra, ndërsa Kosova rreth 15 milion, 20 milion, që është në proporcion shumë të ulët dhe Serbisë intereson të hiqet taksa, për pjesë tjera reciprocitet. Po marrim shembull targat e veturave ose le të thënë njoftimet dhe ato, këtu edhe nëse merret reciprociteti është problematike kjo farë pjesë se ato janë të rregulluara me marrëveshje ndërkombëtare, të cilat janë votuar në kuvendin e Kosovës me mbi 80 vota, me 2/3. Një vendim i qeverisë këtë rast për reciprocitet nuk mundet me qenë më i fuqishëm si një vendim i Parlamentit të Kosovës që është me 2/3 që ka votuar marrëveshje ndërkombëtare, që janë shkruar në Bruksel. Pra, reciprociteti i zotit Kurti ka qenë një justifikim për heqjen e taksës, pasi që masa që ka marrë zoti Haradinaj ka qenë shumë populiste, e përkrahën shumë prej popullit, ka pas reagim shumë pozitiv, e aq më tepër veprimet e zotit Kurti do të thotë se mund të ketë edhe kundër reagim tash për opozitar. Se me pas përkrah populli e kishën në këtë situatë nga opozita e re. Është vërtet zoti Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës, e cila ka qenë sponsor kryesor i taksës, ka paralajmëruar edhe protesta. Zoti Haradinaj ka përdorur një fjalor shumë tashpër ndaj zotit Kurti, përveç tjerash kanë nxjerrë ndoshta edhe sekrete nga takimet që ka pas me zyrtarë të lartë Shtetet Bashkuara të Amerikës, ku thotë se i kanë thonë që duhet amerikanët ta mbrojnë zotin Kurtin nga Haradinaj, nga veprimet e tij opozitare. Pra është një shqetësim për zotin Kurti, opozitarizmi të Haradinaj është i ashpër, kjo është dëshmuar edhe gjatë kohës kur kanë qenë bashkë me vetëvendosjen. Sa për sy e faqe? Dëgjoj, takimet Për herë të parë do takohet zoti Kurti me Kjo është takim vetëm për fotografi. S'ka kur farë takimet e tilla për fotografime bëhen, janë të logjikshme, janë normale. Ndërsa takimit cilën do ta ketë kryeministri me Merkelin në Berlin, kjo ka me qenë për mu e rëndësishme me ditë qëndrimin e Merkelit, edhe veç për përfundoj, Vučići mos me qenë presioni i Brukselit edhe i Amerikanëve, në jetë vetë si shullë me bisedu me neve as për tëm të Biliqit. Se lemo për dishka tjetër. Mirë, e kemi reagimin, është vonuar pak, jemi me qeverinë e Kosovës, me Enis Reqicën për të marrë reagimet, i kthejmë edhe një çështje së pagave. Enis, lidhja për juve në këtë intervistë kërkoj ndjes që jemi lidhur pak më vonë, unë prita që më herët lidhemi, por shqyr zotit që jemi drejt për drejt këtu bashkë me mysafirët, bashkë me studentët dhe shikuesit, lidhja për juve. Atëherë kushtrim përshëndes edhe unë po i kërkoj falje zëvendës kryeministrit Haki Abazi për pritjen për këtë lidhje të drejt për drejt, i cili do të na flas për vendimet e sotshme, do ta nisim pra me largimin apo shkarkimin e koordinatorëve të nacional të Kosovës, i cili do të na tregojë rreth këtij vendimi pse u arrit në bazë çfarë analize zotri Abazi. Ne kemi një arkitekturë qeverisëse me ministra, zëvendës ministra, me drejtor departamentesh të cilët kanë për detyrë që të kryejnë detyrat e tyre dhe ne nuk besojmë që duhet të ketë mbivendosje dhe duplifikim të pozicioneve sepse nuk i ndihmon funksionalitetit të qeverisë dhe krijon në një farformë edhe një lloj konfuzioni se kush për çfarë përgjegjësie është përbrenda strukturave qeverisë. Do të thotë vendimi është për të larguar çfarë do lloj konfuzioni edhe mbi vendosje përbrenda strukturave qeverisë. A bërë ndonjë analizë se sa kanë shpenzuar ata, kanë shpenzuar në mënyrë racionale dhe a kanë bërë ndonjë vendim ose ndonjë veprim që ja ka vlejt për vendin tonë apo në bazë çfarë analize, a kanë analizuar veprat e tyre, punët e tyre? Në fakt ne jemi më pak se një javë tash ose një javë tani më në qeveri edhe analiza, baza
parimi mbi cilin është marrë vendimi është që ka njerëz me përgjegjësi edhe për shkrim të vendeve të punës që duhet t'i kryejnë ato punë dhe nuk duhet kemi shtresa të cilat nuk janë të domosdoshme. Sigurisht që shpenzimet janë publike edhe do bëhen publike gjithashtu kanë qenë të panevojshme sepse secili pozicion kërkon edhe stafin mbështetës dhe mjetet e punës të cilat nuk arsyetojnë realisht krijimin e këtyre vendeve të punës. Nuk mund të flas me shifra të sakta tani këtu, po sigurisht që vetë ekzistenca e tyre si një pjesë e strukturës e panevojshme ka krijuar shpenzim të panevojshëm. Po, këto vendime edhe vendimi për pagat, fillimisht pse u morë kë vendimi për uljen e pagave dhe a mund ta zhvilloni punën me këtë pagë, me qenë se kur e ka rritur kryeministri Haradinaj pagën ka thënë se duhet të punohet dhe e ka arsyetuar me punën e tij dhe me pamundësi të korruptimit, pra me qenë se paga më e lartë, korrupsioni është më i ulët. Pse keni bërë ju këtë vendim, e keni ul pagat për veten? E para është që vendimi për rritjen e pagave është bërë nga qeveria, që do të thotë qeveria vetës ja ka rrit pagat dhe pa rregullore paraprake. Dhe dyta është që ne nuk mund të kemi diskrepancë kaq të madhe ndërmjet të paguarve të qeverisë njerëz që bardhin funksione në qeveri dhe rrogës mesatare në Kosovë. Sigurisht që këto dyja duhet të shkojnë. Ne e kemi kthyer vendimin në mbështetjen juridike të pagave, të nivelit të pagave paraprak, aty ku kanë qenë qeveritë e kaluara. Dhe dyta është që sigurisht që duhet bëjmë analizë që rritja të mos jetë larg prej pagesave të pozitave tjera në shoqërinë përgjithësi, sepse ne nuk jemi këtu për privilegje e as për paga tjera më të mëdha, jemi në shërbim qytetarëve dhe në funksion të përdorimit të buxhetit të shtetit edhe paros publike në mënyrë të përgjithshme. Po pikërisht nga ai që pra zotri Haradinaj që ka marrë këtë vendim për rritjen e pagave, sot është quajtur këto vendime se janë populiste nga qeveria Kurti. Çfarë komenti keni për çfarë bën? A janë vërtet populiste sipas pretendimeve të shefit të opozitës së AK-s? Kthimi në bazën juridike paraprake nuk mund të jetë populiste në kuptimin që ne duhet të bazohemi në ligj edhe respektim të ligjit. Dhe tjetra është premtimi ynë që nuk do të bëjmë hapa dhe vendime e as nuk do të kompenzohemi si njerëz të privilegjuar të shoqërisë tonë. Tani sigurisht është e drejtë e opozitës që të interpretoj vendimet e qeverisë dhe të shprehet për publikun apo ta bëj kauz formën e kritikës me gjuhën çfarë po shohim se si po përdoret. Mirë po është në demokraci sigurisht që këto janë gjëra të pranueshme dhe të pritshme. Faleminderit shumë zotri Habazi. Kushtrim pra për shkak të kohës së zotrit Habazi dhe emisionit tuaj, atëherë po e kalojmë lidhjen tek ju. Faleminderit shumë për lidhjen e drejt për drejt që na solli nga qeveria e Kosovës me shpjegimin e zotit Haki Habazi. A pati shpjegim mbi këtë vendim? Që e rëzon argumentin tuaj, zoti Kabash? Është arsyetim, do thotë, po thotë që zoti Habazi tha ne jemi këtu me shërby qytetarëve dhe jo me marr paga të mëdha. Po zoti Habazi nuk e ka fare problemin e pagës, se ai ka trashëguar një pasuni shumë të madhe duke punuar me miliarder amerikan, në këtë rast me Rockefeller. Kështu që unë problemi nuk e kam, mund të përmenda më herët të zotin Pacolli, i cili me parat ti ka shërby shtetit Kosovës, se nuk ka pas nevojë për pagë, po ka pas nevojë për privilegje tjera që prapja ka dhënë shteti Kosovës. Në këtë rast, ajo çfarë thamë më herët na që zyrtarë qeveritarë të marrin pagën për cilën punojnë dhe meritojnë dhe mos marrin privilegje tjera. Në këtë rast privilegje është edhe kur e favorizon tjetrin. Pagat e mëdha e konsideroj privilegje në këtë situatë. Po jo, privilegji më i vogël është paga. Paga e meriton. Me punën e tij ata e meritojnë pagën më të madhe, ndërsa privilegje tjera ne kemi pasur në qeveritë e kaluara. Tash ai zoti Abazi vetë tha që janë 7 ditë dhe nuk mund t'i akuzojmë për vendime që mund të supozojmë që i marrin, po qeveritë e kaluara kanë kriju privilegje, kanë pas pagat e vogla, si që përmendni, kemi kthy vendimin që ka marrë qeveria para zotit Haradinaj. Pra nuk është për ndaj merit madhe më vlerësu qeveria zotit Mustafa ose qeveria zotit Thaçi, po ta i kanë kriju privilegje, edhe pse i kanë pas pagat e vogla, i kanë kriju privilegje vetes duke favorizu biznese përmes tenderave dhe gjërave të ndryshme, terminale dhe këto. Pra është çështja që qeveria Kurti duhet punojë në këtë pjesë dhe jo në paga, pasi zoti
Abazi si shtash mund mos ketë nevojë për pagë, por zyrtar tjerë, këshilltar, ministra, zëvendës ministra, mund kenë nevojë dhe ata nuk arrin të mbulojnë shpenzimet mujore tyre. Të duk justifikues reagimi i zotit Abazi apo shpjegues dhe argumentues? Jo, shpjegues po, argumentues jo, sepse aja është zyrtar, është zëvendës kryeministër dhe çdo njeri kur e merr një vendim të edhe me vro gruan tonë në gjë që merr si tu më thoj ku mvrosëm ka bon nervoz. A këtë ti s'ke më thotë që mvrosë jam budallë, ku mvro gruan e jam budallë. Po problemi është ky, te mla përshtypje te Hakiva ajo pjesa fundit që përdori për punën e gjuhës, që përdorin kritik ndaj qeverisë. Unë mendoj që zyrtar qeveritar nuk duhet mu morë me gjuhën e kritikve, sepse në fundit ne për atë jemi me kritiku qeverin, edhe e dyta, unë mendoj që këta duhet mi pëshu gjonat juridikisht ashtë vendimi i drejt, dhe kanë probleme shumë të mëdhaja, që Bekimi e tha shumë mirë që janë jo terminalet, jo ajo, jo kjo, dhe mbi të gjitha me e luftu krimin e organizuar në këtë shoqëri. Ky ishte debati në Info Magazin, isha bashkë me zotin Milejm Zeka dhe zotin Bekim Kabashi. Faleminderit shumë për pjesëmarrjen poshtë kryesisë. Këtu nuk përfundon Info Magazin, as spote publicitare, kthehemi pas pak. Jemi rikthyer drejt për drejt në studion e Info Magazinës për pjesën e fundit, por jo nga rëndësia. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti do të jetë pjesë e konferencës së përveçme për siguri që mbahet në Munich të Gjermanisë. Kjo për Klan Kosovën është konfirmuar nga zyra e shefit ekzekutivit në konferencën e cila do të mbahet më nga 14 shkurtje deri më 16, e ku Kosova përfaqësohet nga presidenti Hashim Thaçi, do të merr pjesë edhe i dërguari special i Shtetet Bashkuara të Amerikës për dialogun Kosovë-Serbia, Richard Grenell, dhe presidenti i Serbisë, Aleksandar Vučić. Ky i fundit për medien serbe, medien nga Rusia, në fakt Sputnik ka thënë se do të jetë bashkë në panel me Kurtin, ku do të shihet se çfarë atmosfere do të jetë. Sipas Vučić, takimi mund të jetë i mbyllur për publikun, por është një mundësi e mirë për të vlerësuar drejtimin në cilin mund të fillojnë bisedimet. Veç kësaj, Vučić ka thënë se do të nënshkruajë edhe marrëveshjen për linjen hekurudhore gjatë takimit me Richard Grenell. Ndrojmë temë dhe flasim për skandalin e fundit në cilin është përfshirë një institucion parashkollor. Inspektorati i Arsimit i ka ndërprer veprimtarinë qerdhes Cambridge Kids pas rastit të rrahjes së një fëmije nga një edukator, derisa ky institucion pajiset me licencë. Këtë për Klan Kosovën e ka konfirmuar drejtori i Inspektoratit të Arsimit Dëfnim Gashi, ndërka që policia e Kosovës ka arrestuar edukatorën që rrahu fëmijën, ndërkohë që në edicionin qendror të lajmeve të orës 20 do të kemi një kronikë ekskluzive që flet mbi këtë zhvillim. Për zhvillimet të tjera, klikoni klankosova.tv, zonja zotëri, adresën zyrtare të Klan Kosovës, ndërsa që këtu e përmbyll edicionin e sotëm të Info Magazinës duke ju ftuar që ndroni edhe mbëtutje me programin numër 1 në Kosovë, Klan Kosova. Mirëmbëjtje dhe natë më mirë. Thank you.